Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se jeni me emisionin kendveshtrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me Leonard Ollin, antar I Shkillit Kombëtar të Partisë Demokratike, si dhe gazetarin Artur Korriku. Mirë se jeni me emisionin kendveshtrim. Mirë se jeni. Mirë se jeni. Kënaqësi. Zoti Olli tani fillimisht me ju, pikërisht me deklaratën që ka bërë ministri jashtëm gjerman. Ka shkaktuar goxha debate, domethënë politike shqiptare. Ishte e papritur. Si e pritet? Nuk besoj se ishte shumë e papritur nga ana e ministrit gjerman, sepse edhe pa kohë më parë ministri gjerman kishte shprehur një habi në raport me atë çka po ndodhte në Shqipëri, në intervistë dhe ndiku në një media gjermane. Dhe në fund fundit ne duhet të kuptojmë që sado që përpiqemi t'ju interpretojmë, t'ju shpjegojmë europianëve se çfarë ndodh realisht në Shqipëri, është shumë e vështirë për shtetet konsoliduara, të cilat kanë domethënë një përvojë të demokracisë të paktën mbi 100 vjeçare të mirë konsoliduar, të perceptojnë atë që ndodh në Shqipëri, qoftë edhe faktin që opozita ka lënë parlamentin dhe ka zhvendosur jetën e saj politike në bulevard. Është normale për një ministër perëndimor që të ketë një lloj habie. Problemi që ndronë që sigurisht edhe nga pikpamja e çështjes së informimit, sigurisht edhe nga pikpamja e prioriteteve që ka në Bashkimin Evropian, nëse a është totalisht i ndërgjegjshëm jo thjesht një ministër I jashtëm, sepse ne duhet kuptojmë çik edhe mënyrën si funksionojnë gjërat. Një ministër, se të paktën kemi qenë pjesë integrale e strukturave të një shteti, qoftë ky shqiptar, merë një dokumentacion dhe një informacion të caktuar nga departamentet respektive të ministrisë jashtme në raport me atë që ka ndodhur në Shqipëri. Mos kujtoni se ministri I jashtëm I një shteti është një njohës par excellence I çfarë ndodh në vendet ku ai shkon. Ka një informacion dhe mbas aty ka marrë atë që informacion nga ambasadat gjermane këtu në Shqipëri. Besoj se normalisht po. Kto janë kanalet e komunikimit, një informacion dërguar nga ambasada gjermane në Shqipëri, e cila ja përcjell Ministrisë së jashtme dhe ministria, departamentet respektive ministrit. Dhe pse e thash që nuk jam personalisht shumë I habitur, sepse vetëm pak ditë më parë ambasadori gjermane kishte bërë një deklaratë që sigurisht nuk dua ta komentoj, por nuk prish punë tha nëse në zgjedhjen ka dhe disa parti që nuk duan të hyjnë në zgjedhje. Nëse do bëhen ka bërë nga Vlora këtë deklaratë, po, ose kur ka qenë në Vlorë. Pa, së bashku me ministrin Gjiknuri. Pra, ka një çështje dhe një pyetje. Absolutisht nuk besoj dhe nuk mendoj që të kemi monopolin e së vërtetës ne si parti demokratike. Dhe me të njëjtën logjik besoj se edhe ndërkombëtarët nuk kanë monopolin e së vërtetës. Ne kemi pranuar dhe kemi rënë dakord që në rrugtimet tona drejt udhëtimit, drejt integrimit Bashkimin Evropian, faktori ndërkombëtar është le të themi ai mësuesi që na vënë ato nota të kaluese ose jo. Pedagogu, provimi, studenti, si duam të quaj. Por, në të njëjtën kohë, vlerësimi është njëra gjë dhe paragjykimi ose gjykimi I njërës palë është një anë tjetër. Unë besoj se deklaratat tila, pavarësisht se kanë atë pesë specifike që kanë, nuk është se kanë në një dobi. Si jam pritur brenda kampit të opozitës këto deklarata, zoti Olli? Unë, që t'jemi sinqert, do t'vite kjo pyetje, por duhet të vjoj të bëj pak nëse më lejon edhe kolegu një lloj ekspozeje të realitetit ose dhe të rolit të ndërkombëtar. Personalisht, hyjte ajo kategori që e vlerësoj maksimalisht rolin e ndërkombëtarve, dhe e dini pse? Sepse në fund fundit jemi ne që aspirojmë të shkojmë dhe të bashkangjitemi asaj familje dhe nuk janë ata që me zi po presin sa të shkojmë në aty. Pse dhe... thonë personalisht, dhe Olli? Personalisht e them në kuptimin që edhe individ nuk është se është thjesht çështje politike. Edhe si qytetar, po të mos isha pjesë e politikës, të njëjtin koncept do të kishe. Qoftë nga pikpamja e zhvillimit, qoftë nga pikpamja e kulturës demokratike, qoftë nga pikpamja e historisë që ata I kanë kaluar, sepse situatat që ne po kalojmë sot, tini të bindur që vendet në fjalë I kanë kaluar. I kanë kaluar 80 apo 100 vite më përpara, kjo është një tjetër gjë, por I kanë kaluar edhe do të thoja në forma shumë më problematike. Le të mos harojmë që Gjermania në vitet 30 pre nazizmit ose një regjimi diktatorial, si rezultat I shpërbërjes
së strukturave të shtetit demokratik që ata kishin ngritur në atë periudhë. Dhe në të gjitha momentet kur sistemi çalon, sistemi krijon hapësirat nevojshme, përfitojnë elementet ekstremist. Kemi sot në Francë të ripërsëritur situatën me Le Penin. Kemi në Austri situatat të ngjashme. Pra tentativat e elementëve ekstremist që historia I ka gjykuar si nga momentet do të thoja më të rënda të historisë së zhvillimit vet, lufta e dytë botërore e provoi më së miri këtë fakt, dhe mbas disa vitesh situatat harohen, krijohen problematika të tjera dhe në politik se cili përpiqet të kapë një element që I jep pesë specifike në elektorat, në publik e tjera. Pra në këtë kuadër doja të thoja që për vendet e perëndimit, situata që është në Shqipëri është një problem që do të thoja jo parësor në raport me atë çka kanë realisht ata brenda kampit të tyre. Sapo ka ndodhur Brexit, ka një përpjekje do të thoja dhe një goditje për ta përçarë edhe më shumë Bashkimin Evropian dhe për më tepër faktori rus dhe terrorizmi janë në prag. Kemi ngjarje të aktiviteteve terroriste në çdo moment. Çdo lloj destabiliteti që do të vinë dhe qoftë në kufit e tyre jugor në rastin konkret si kundër Shqipëria, është një problem më tepër për t'u menaxhuar dhe për t'u zgjidhur. Dhe në gjykimin tim ata mendojnë për politikat makro të rajonit, dhe me ose pa dashje anashkalojnë disa momente të cilat kanë të bëjnë shumë me atë që ata vetë insistojnë konsolidimin e demokracive këtu. Kjo Leoni ty ja vetë kon qendrimin e ministrit të jashtëm gjerman, po thonë. Jo, nuk do të justifikoj, as ta komentoj, as të justifikoj, po bëj një përshkrim të situatës. Më Leoni ju them një diçka të thjeshtë. Gruevski se nuk dua ty në krahasime, por ta përmendim që u pa në një moment që kishte kaluar të gjitha elementët e një qeverisje demokratike dhe kishte kaluar në metoda autokratike. Por mos harroni që problematikat e asaj që kishte shfaqur Gruevski ishin bërë shpeshherë publike sepse si gazetare kemi ndjekur situatën në Maqedoni nga opozita maqedonase. Kaluan disa vite derisa perëndimi realisht kuptonte se çfarë ndodhte në Maqedoni, por sot që kuptoj çfarë ndodhi në Maqedoni, situata ka kaluar në parametra të tillë që është shumë e vështirë ta futesh në shina o ta stabilizosh. Kemi një president që është pjesë integrale e një partie politike, i cili refuzon të dekretojë një qeveri legjitime. Ka dalë nga parlamenti me zgjedhje dhe nga rënë dakord. Dhe sot Europa nuk po jep dot zgjidhje këtij problemi. Dhe prandaj është momenti për të reflektuar më gjërë, jo vetëm ne, por dhe europianët, që janë disa faza dhe disa momente që autokracitë duhen kapur në kohë, sepse në momentin që kalojmë jashtë tyre fazave, do të jetë shumë e vështirë dhe pasojë do t'i vuajmë ne shtetet ose qytetarët e shteteve respektive, nuk do t'i vuajnë qytetarët europianë. Por sigurisht Europa do të vuajë destabilitetin e saj politik në kufit e saj më jugor. Dhe pse e them këtë? Sepse në fund të fundit çfarë po kërkon opozita shqiptare? Sepse kam dëgjuar pretendimet që po kërkojmë fitoren tavolinë. Pse? Se kërkohet një qeveri teknike. Po që lidhje ka kjo me fitoren? Një qeveri teknike presupozohet që është... Do vim pak më vonë të kjo, dhe më thënë t'japim pak edhe... Po, dakor, por për ministrin e jashtë në Gjerman. Pra, një qeveri teknike, po kërkohet nga palët në kuadrin e një garancie për të yrë në betejën elektorale. Nuk po I thuhet X se do vim ne, se do të thonë këtu është do thoj I shtrëmbrimi qëllimit ose jo nuk dua ta komentoj. Por që është paksa paradoksal dhe absurd. Pra ne po kërkojmë që në rastin konkret, ashtu sikur ndodhte në një vendim gjykate, kur palët mendojnë që njëra nga palët, një ose gjyqtari ka një konflikt interesi dhe I lindet drejta të kërkojë zëvendësimin e tij. Po kjo s'do të thotë që vendimi do të jetë për pafajsinë e tij ose jo. Ozi Korriku? Unë mendoj që... Tek deklarata e ministrit të jashtëm gjerman, pa, të kjo, unë mendoj që... Opinionin tuaj? Është një deklarat shumë e fort që ja vëshëson punën opozitës edhe, ose më sakë lullzim bashës që ka marrë për sipër të drejtoj këtë lëvizje, ja vëshëson sepse është zëri më I fuqishëm europian edhe që është në fazën e një politikë bërë të madhe Gjermania, është më tepër si një kujdestar ajo e zonës ballkanike ku urrat nuk janë qeta dhe janë trazuar.
dhe që për mendimin tim Lulzim Basha nuk e di se sa do jetë në gjendje që ta përballojë, sepse erdhën ato erdhën si brosheri, erdhën në fillim ishte deklarata e Frankensteinit, pastaj ishte e Hanet, pastaj ishte Mogherinit, ishte gjithbashkë, pastaj erdhi ministri I jashtëm I Hollandës, si për ta përforcuar dhe në fund nuk di se çka kanë biseduar John McCain, po më merr mend që edhe I kësaj linje është, por që duket se zëri që transmetoi më fuqishëm ishte zëri gjerman. Pra ky ishte një zë I fuqishëm që thot duhet hyni në parlament dhe duhet miratoni vetingun dhe duhet merrni pjesë zgjedhje. Pra politika jashtme foli me këtë gjuhë. Unë nuk di tash se si do të reagojë, të shohim ditën në vazhdim se si do procedohet. Po mendimi im është që Lulzim Basha, faktori ndërkombëtar e ka kundra në lëvizjen e tij. Si është pritur kjo zotë? Unë nuk do të thoja që e ka kundër, sepse kundër është domethënë një qëndrim I formës prerë. Për te deklaratave që sigurisht nuk dua të debatoj me zotin Korriku, fakti është që në të tëra rastet edhe ministri gjerman, edhe hollandezi, edhe Frankensteini kanë kërkuar dialogun mes palëve. Ju e thash edhe njërë më parë, janë deklarata në pamje të forta, por kanë bënë me stabilitetet e rajonit, por sigurisht që zoti Basha ju e dëgjuat edhe reagimin që pati. Unë besoj se lidhet me çështjet e informimit në kohën e durë dhe mënyrat e dura, në raport me situatën në Shqipëri, sepse më lejoni të bëj një pyetje. Mos gabon dhe Basha sot bëri një krasim me plakat dhe prillit. Jo, nuk hyte krasim, e thash, nuk preferoj të bëj komente të kësaj natyre, po flas për qëndrimet pastra politike. Më lejoni vetëm të cilë një ngjarje në vëmendjen tuaj edhe të opinionit dhe të shikuesve që na ndjekin këtë moment. Vetëm 24 orë më parë, nëse nuk gabojmë, kemi pothuajse shkrirjen e komisariatit të portit Durrësit. Si rezultat të dyshimeve, sepse derisa të provohen mbeten dyshime, të përfshirjes në narkotrafik. Nuk besoj se kanë një situatë më të rëndë, se nuk flasim për një moment të vetëm, flasim për një aks të gjithë. Dhe tonelatat e drogës kanë ardhur raportet e Europolit, kanë ardhur raportet e Frontex, kanë ardhur raportet e Departamentit të Shtetit në raport me situatën e rendit sigurisë në vend dhe kryesisht me trafikimin e lëndëve narkotike, ku Shqipëria është rikthyer hapur dhe pasin lloj rezerv në korridorin e trafikimit të drogave të forta. Po të pak ditë më parë, u kap një laborator në zemër të Tiranës, në Shkos, në mes të krye qytetit. Po këshu në Vlorë, në Durrës, pra situata është tejet e rënduar. Dhe unë nuk dëgjova që ministrat e jashtëm ti referoheshin këtij momenti, ndërkohë që një vit më parë, ministri I punëve të brendshme të Gjermanisë, dhe Mezer, në një deklaratë përbashkët me zotin Tajiri para se të largoheshin nga Tajiri, dhe kolegun francez, kanë bërë deklarata shumë të forta për situatën e rendit dhe sigurisë. Pra, dua të them që në raste, në momentet që ne po flasim, duhet kemi shumë kujdes për ndarjen e pistave. Duhet bëjmë shumë kujdes në ndarjen e pistave. Ata kërkojnë, si çdo vend europian, një dialog të institucionalizuar që të zhvillohet në parlament. Dhe pavarësisht faktit që ne nuk kemi patur asnjë lloj dritare, apo asnjë lloj mundësie në përmjet arogancës së zotit Rama për të hyrë në dialog. Nësë nuk ka një opozit që del me dëshirë nga parlamenti, sepse realisht dialogu dhe debati politik zhvillohet në parlament. Nuk ka asë njëri që ti ikë me dëshirë nga vëndi ku është zjedhur. Janë veprime in extremis kur ndodhesh me një arogancë dhe një shurdhësi të pa shembullt. Kjo arogancë ka shkuar deri aty sa detyroi dhe pjestarët e koalicionit të mbajnë një qëndrim të ashpër ndaj zotit Rama. Pak ditë më parë, Lëvizja Socialiste për Integrim është shprehur që nuk ka zgjedhje pa opozitën. Jo më larg se dje në një emision televiziv, dëgjova zotin Idrizi të shprehej që nëse do të kisha qenë ndonjëherë kryeministër, nuk do të kisha guxuar kur t'i thoja opozitës do shkoj pa ty në zgjedhje. Dhe besoj se deklarata të tilla kaq të forta që vijnë nga brenda kampit, sado që të jenë përpjekje për lojra
për pesha specifike nuk mund të artikulohen kaq të drejtë për drejtë. Dhe problemi është që për çfarë arsye ndodhet sot Partia Demokratike aty ku sot ne e quajmë sheshi dhe shtëpia e lirisë. Si rezultat i asaj që në 27 vite ka arritur në kulmin e vet mungesës së dialogut dhe komunikimit politik. Nga 2002-shi Shqipëria krijoi një kulturë të dialogimit politik. Mbas takimit të famshëm Nano Berisha, gjithi ka patur një moment kur krizat të tilla kanë gjetur zgjidhje. Më lejoni të referohem në retrospektiv në 2007-ën kur Zoti Rama pas një shkak thelbësore, këmbgulta dhe thoshte unë nuk hy në zgjedhjet vendore. U provokua një krizë ju të cilën kishte një arsye të vogël. Certifikatat. Pra dhe mori pastaj për certifikatat mori dhe 30 do të thoj elemente të tjerë sigurie. Pra çfarë kërkoi e mori. Ndërsa ne i kërkojmë që të vendosen rregulla loje dhe të kemi një proces të rregullt zgjedhor, të zbatohet ligji i dekriminalizimit ka me qindra dhe me mira fakte të personave me rekorde kriminale që punojnë në administratë, po e lejmë parlamentin. Dhe prandaj është e çuditshme deklarata që vjen nga Zoti Flankenstein, sepse ka qenë një nga personalitetet që ka menaxhuar krizën. Këto gjëra nuk i di ndërkombëtare. Ju lutem. Atëre, ka menaxhuar krizën e ligjit të dekriminalizimit derisa arriti të miratohej dhe të hynte në fuqi, edhe pse ende sot nuk është zbatuar. Pra, problemi qëndron që përtej parimeve të përgjithshme të dialogut në parlament, të kulturës institucionale etj., a ka një vëmendje të shtuar ndaj Shqipërisë në raport me atë çka po ndodh sot? Unë besoj se jo. A ka një përgjegjësi Partia Demokratike për ta bërë prezent këtë realitet me të tërë forcën e tij? Unë besoj se po. Edhe Partia Demokratike duhet bëj shumë më shumë, sepse dihet qeveritë kanë të gjithë mjetet e tyre të komunikimit, kanë ambasadat, kanë konsulatat, kanë elemente të tjerë për të dhënë një tjetër realitet. Do të thotë që ky faktor ka dështuar te Partia Demokratike, pjesa që merret me pjesën e ndërkombëtarëve. Po them që ka dështuar, atëherë se shikoj, mos bëjmë loj fjalësh. Unë po them që a duhet bërë dhe më tepër, sigurisht duhet bërë dhe më tepër. Për aq kohë sa ne kemi qëndrime të saj natyre, kjo do të thotë që ne duhet të intensifikojmë komunikimin edhe bilateral, qoftë edhe me elementët ose përfaqësuesit e selive diplomatike në Tiranë, po qoftë me përfaqësues ose ekspert të tyre në ministritë e jashtme respektive. Pra, është një problem që do të marrë drejtimin e duhur, sepse sot unë besoj se në gjykimin tim personal, por dhe të shumë qytetarëve dhe demokratëve që jemi përdit në protest, nuk bëhet fjalë për një fitore të PD-s. Unë personalisht jam i bindur që këtu janë goditur në themel shtyllat e demokracisë. Unë kam deklaruar, kam shkruar dhe publikisht, vendi ka pothuajse 4 vjet që ndodhet nën diktat policor. Pra nuk jemi në një hundë ushtarake, jemi në një hundë policore. Janë forma të reja. Jemi në një vend ku është degraduar pjesa, do më thënë, e biznesit. Iniciativa e lirë, po goditet në të gjitha format dhe mjetet dhe mundshme, dhe nga krau tjetër. Pseudoaksioni, e kam thënë dhe në studio të televizive, pseudoaksioni i Lazaratit, që ishte i mirë pritur, i përshëndetur dhe i përkraur edhe nga Partia Demokratike, dhe i mbanim në deklaratat publike të Partisë Demokratike, si kundër i kësha thënë atëre, rezultoj të ishte një show për të kanabizuar komplet pjesën tjetër Shqipërisë. Ishin rjetet dhe sepse vetë momenti se si ata solën në krye të drejtimeve të policive, personat implikuar dhe të larguar nga puna për arsye të përfshirjes në trafikun e drogës, nuk mund të krijonin gjë tjetër vetë se kësaj që është krijuar sot. Pra, ne jemi përpara një fakti të kryer, ku sot elementi kilogram në transportin ose trafikun e anshashit nuk ekziston më si një simace, sot është ton e sipër. Janë tonelata tëra që kapen në brigjin e Italisë, tonelata tjera që kapen në Greqi, tonelata të tjera që kapen nga policia, dhe po ju them të paktën nga eksperienca që kam patur edhe në takime zyrtare me punonjësit e FBI-t, ose FBI-s, si kundër i themi ne, që ne kanë thënë, po thuaj se në rastet më të mira, sasia, do më të letemi në pjesën më të mirë të punës policore,
sasia e kapur korespondon në rastin më të mirë me 20% të sasisë që kalon. Po thotë që është shumë e madhe, domethënë. Absolutisht. Absolutisht. Zoti Korriku, si ju e edhe si gazetar i kronikës së Zez, domethënë, kam jo, shiko, është ajo që duket, duket. Ajo që kapet, kapet. Kurse kë, kisha një rezervë, megjithëse nuk e kam parë ato, nuk kam pas mundësi të marr informacion lidhur me goditjen që u dha në port, me arrestimin e 18 personave, pjesë policive kufitare dhe e doganës, po sa që shkrirë gjithë komisariat. Më rezultojnë, ja, nuk është punë sërë, është drejtori kufiri, nuk është, janë më shumë, po është një numër konsiderueshëm. Personash, po aty, si mas informacionet që kam, unë ka dhe persona që si thon nga i njomi, nga i thati digjet dhe njomi, që s'ka lidhje fare me jo, zoti Korriku, nuk duhet ta trajtoja jo, si ngjarje, kam si fenomen. Jo, ai është tash nuk desh ata sepse pa marr vesh informacionet e sakta. Jo, nuk dua të bëj me faj. Kurse prezumimin e pafajësisë marrin të mirë qen. Kurse kur flasim si ngjarje në total. Kurse po di kthehemi pastaj pjesës edhe për ta mbyllë te besoj se shkoi gjatë kjo pika. Kemi si të jashtë në Gjermani. Por pikërisht unë mendoj që Basha, kur filloi këtë protestën, që mori këto për masa, pastaj nuk lat hap dy dyra, la vetëm një, ka vetëm një derë, e fjalë. Dhe që e ka shumë vështirë që të gjejë një tjetër substancë, një tjetër zgjidhje për kërkesën që ka, sepse i thotë qeveria teknike është e panegocueshme. Këtu palët ndahen dhe s'besoj se bashkohen më dhe pikërisht këtë pjesë, që është pjesa më delikate e kërkesave, e përkrahu faktorin ndërkombëtar në favor të qeverisë. Pra që tha që kjo është një kërkesë absurde, nuk ka pse bëhet qeveri teknike 2 muaj të fundit, është një proces me fjalë i panjohur dhe i panevojshëm për këtë. Para këtë situatë, unë e shoh Lulzim Bashën në situatë vështirë. Dhe unë nuk di tash se çfarë zgjidhje është punë për atë, pastaj edhe për leadershipin e Partisë Demokratike me strukturat e saj, që do vendosë se si do zgjidhet ky problem politikisht. Unë mendoj që Shqipëria pas zgjidhjes nuk do mbetet, a do bën me 18 qeshor, a do bën një çik më mrava, Shqipëria do hyn zgjidhje se s'bën, sepse unë për veten time e përjashtoj rrugën revolucionare të marrjes pushtetit, domethënë, sepse nuk shoh edhe në ngjizje lëvizje. Për çadra mund duket e vetmuar shumë kuptimin e mbështetjes popullore, nuk shoh njerëz që ta rrethojnë çadrën 20.000, 30.000 vete, siç do të rëndom kur ka lëvizje të tilla siç kanë qenë Ukraina, Rumania etj etj që po edhe nga dynde, pikpamja dynde, edhe nga dynde, dynde, popullatës nuk jemi në këto parametra. Po nuk e shoh pra, dhe, sepse Tirana ka treguar. Më lejoni vetëm. Jo, se duhet ta marrën dhe po, më fal. Unë kam parë lëvizje shumë të mëdha, domethënë edhe Tirana kur ka dalë shesh, ka dalë shesh dhe ka dalë mirë dhe ka mush që s'ke, ka qenë pa kundërshtueshme kuptimin e mos transformimit, pra është bërë ndryshimi politik nga presione. Unë këtë presion nuk e shof, nuk e di se ç'do ndodhe ditët e më vonshme, me fjalë, sepse do ta shohim, por këtë nuk e shof, e shof të vakët këtë lëvizjen kuptimin e mbështetjes nga baza poshtë, me fjalë, ose nga shoqëria civile, po themi, sepse partitë janë minoritet në raport me shoqërinë civile. Më lejoni t'ju them që për fat mirë ju thot çadra, mu më preferoj t'i them shtëpia e lirisë, ka dhe ka i mbështetje shumë të fortë. Për këtë t'jini të bindur. Ka një mbështetje shumë të fortë dhe mos kujtoni se aty vinë vetëm militantë Partisë Demokratike. Një protestë e këtyre përmasave 60 ditë në 24 orë në 24, kur mos haroni se nuk është hotelë, njerëzit kalojnë natën në stola, në tavolina, ose dhe duke ecur në këmbë, nuk mundet mos thuhet që s'ka mbështetje. Unë besoj që mbështetja është shumë e madhe. Më lejoni të bëj me dije vetëm një fakt. Nga sondazhet ndryshme që janë bërë madje edhe nga një koleg i përbashkët edhe nga zoti Zaloshnja, të bëra publike pak ditë më përpara, rreth 700.000 shqiptarë ishin pro kërkesës që të dë Partisë Demokratike për një qeveri teknike. Nësa në raport me atë që tha zoti Korriku që është e pakuptueshme, domethënë kërkesa për një qeveri teknike, më lejoni të sqaroj që në rrethana të tjera po do të kishte qenë e pakuptueshme. Por në momentin kur Partia Demokratike ka që në muajin shtator që kërkon që të kryhet reforma zgjedhore
të zbatohet ligji për dekriminalizimin. Dhe si rezultat e këtyre ndryshimeve ligjore, të të kishim mundësi dhe të hynim në një garë zgjedhore me standarde, si që i ka parashikuar dhe ose Beodiri, nga ana tjetër ka ardhur si qëndrim vetëm jo e formës së prerë. Në fund fundit, rekomandimet i ka bërë Odiri. Në fund fundit, situatën mbi zgjedhjet në Shqipëri e ka bërë Odiri. Ju e mbani, keni parasysh raportin e Odirit për zgjedhjet vendore të 2015-s. Është nga raportet më të zinj në raport me zgjedhjet në Shqipëri që nuk ishte shkruar që në vitin 2003. Pra, kjo qeveri e cila ka 80% të peshës specifike në organizimin, mbarvajtjen dhe zhvillimin e zgjedhjeve, dështoi me turp ose më sakt i vodi zgjedhjet vendore. Në raportin e Odirit shkruhet për mediat kapura, për arsyet marrëdhënies të biznesit pronarëve, të cilat deformuan politikat editoriale, të vëna në shërbim të koalicionit të ASHE-s. Flitet për presionin e drejtuesve të ASHE-s ndaj administratës publike, arsimtarëve, punonjësve të bashkisë për të votuar. Flitet për blerjen e votës. Flitet për implikimin e policisë në zgjedhje. Pra, ne këto standarde kërkuam të përmirësoheshin që të hyjmë në zgjedhje. Ja u thash edhe një herë për i certifikat deshu dogjën zgjedhjet në Shqipëri. Dhe sot jemi përpara faktit që zgjedhjet janë vjedhur, këtu nuk vjen në diskutim pse ne dyshojmë se Edi Rama do t'i vjedhë zgjedhjet, sepse këtë e ka bërë dhe e ka provuar një raport i plot i Odirit. Është në shqip dhe në anglisht, për të gjithë ata që ta lexojnë. Dhe Odiri është ndërkohë nga ndërkombëtarët, Odiri nuk është pjesë e Partisë Demokratike. Është një institucion jashtëzakonisht prestigjios në këtë. Dhe atë ne kemi rënë dakord dhe kemi quajtur arbitër për nivelin, do të thoja, ose për standardet zgjedhore në Shqipëri. Dhe këtë tëra këto fakte, duke përfshirë tashmë dhe kanabizimin e plotë të Shqipërisë, dhe implikimin e interesave madhore të trafikantëve ose grupeve kriminale që janë të lidhura me trafikun e narkotikëve, si mund pranojmë ne ty me këtë qeveri? Po këtu zgjedhjet janë të mbaruara. Këtu vetëm zgjedhje nuk do ketë. Këtu do ketë farsa elektorale. Pra, ne nuk derdhëm një ditë bukur dhe thamë, shiko se ne sot duam të iket i Rama se që të bëjmë në zgjedhje. Ne e themi si minimumin e rregullave të lojës për të patur zgjedhje të ndershme dhe të lira. Minimumi është qeveria teknike. Dhe që sigurisht Shqipëria do të ketë zgjedhje. Pa diskutim që Shqipëria do të ketë zgjedhje. Dhe nuk është një problem, sepse nuk është çështje e precedenti i 2007-s që u shty data e zgjedhjes. A do jenë me datë 18 qershor zotë Olla? Unë e shoh shumë të vështirë realizimin, pothuajse të pamundur realizimin e zgjedhjeve në 18 qershor. Dhe Rama me qëllim po e dështon këtë. Unë jam i ndërgjeshëm që Rama qëllimisht po e dështon. Sepse duke u ndodhur tani në një pozitë shumë të vështirë, pasi 4 vjeçari ku nuk ka kryer absolutisht asnjë diçka në dobi të vendit të ekonomisë të gjitha me radhë, do të kaloj dhe do të përpiqet të kaloj zgjedhjet ndoshta edhe në fillim të shtatorit ose në tetorit dhe të justifikohet me qëndrimet refraktare të opozitës për mos realizimin e reformave e tjera e tjera. Pra dhe vetë Rama në gjykimin tim është ka një lloj interesi të brendshëm për të shtyrë zgjedhjet, por do ta lërë këtë kosto, të cilin po e fshem me vetingu. S'ka lidhje fare vetingu me zgjedhje. Duket se është vendosur për datën 18 qershor, do ketë zgjedhje. Un po ju them që zgjedhje nuk do ketë më 18 qershor dhe koha do të na provoj dhe Rama do të jetë personi. Ajo që thot zoti Korriku është a do të jetë një qeveri e majt paramën. Domethënë se çfarë do të vinë në kuptimin e negociatës ose dialogimit politik ose me por unë nuk e besoj sepse është një kërkesë e pa diskutuesh me Partisë Demokratike, çështje e qeverisë teknike. Pra, sepse kjo lidhet me dy momente, zoti Kola. Një qeveri e cila menaxhon rendin dhe sigurinë dhe lidhjet e saj sot me krimin janë të dukshme, duhet pa tjetër në përmjet një qeverie teknike të ndërpretet suporti. Qeveria teknike do të vijë ose dialogu politik do të vijë edhe me disa, do të thoja, marrëveshje të tjera, disa detyra. Qoftë edhe për realizimin e votimit, numërimit elektronik. A e dini ju zoti Korriku që në muajin janar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është paraqitur një kompani koreane e cila ka dhënë një formulë për votimin, identifikimin, votimin dhe numërimin elektronik.
dhe ishte një metodë do të thoja jashtëzakonisht do të thoja e zhvilluar, sepse ja marr gjare gjatë me zgjedhjet dhe megjithmonë kanë ngelur habitur sepse jo gërshetonte identifikimin dhe numurimin elektronik por me votimin tradicional. Pra, zgjedhësi vinte gishtin tek aparatura, identifikohej dhe i jepeshe një flet votimi tradicionale, të cilën e plotësonte të dhoma e fshet dhe pasaj e kalonte në mes të aparatit që luan dhe rolin e skanerit ose të lexuesit. Dhe në fund votimi ishte elektronik sepse skaneri i jepte, por mbeteshe një flet votimi gjithë një gjurmë. Pra dhe në rase mund të kishte në i debat nëse ishte bëri sakt ose jo leximi i fletës votimit, ishte fleta e votimit hard copy e cila mund të hapej dhe të verifikohej në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. U refuzua. Ka qenë në janar si propozim? Në janar. A e diku është bërë publike, është paraqitur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për para antarve të këtë gjëzës. A e dini se sa duheshe për të implementuar këtë projekt në të Republikën e Shqipërisë? Jo më shumë se 3 muaj. Për të kolauduar 100% dhe flasim për muajin janar, u refuzua kokëfortësisht. Pse? Pse kjo frikë për të patur një sistem i cili gësheton të dyja, edhe elementin elektronik, edhe elementin tradicional? Pse u refuzua me këmungullje reforma zgjedhore për të bërë rekomandimet e odirit? Pse vazhdon të refuzohet me këmungullje zbatimi i ligjit dekriminalizimit? A e dini ju që zoti Ndoka sot është, domethënë, ndër bashkëpunëtorët më të ngushtë të stafit Partisë Socialiste? Mund të hapni faqen e zotit Pierin Ndreu, deputetit Partisë Socialiste, i cili po bashkëpunon në zonë. Pra çfarë bëm ne? E hoqim nga parlamenti dhe e futëm në drejtimet, në drejtuesit më të lartë të Partisë Socialiste. Pra për çfarë dekriminalizimi flasim? Nuk kemi bërë absolutisht asgjë. Pa folur për kërcënimet, pa folur për shantazhet, pa folur për parat lumë të narkotrafiku që qarkullojnë. Dhe ju mendoni se në këtë situatë do të shkohet në zgjedhje në Shqipëri në mënyrë të rregullt? Po ku kini parë ju, ku kini dëgjuar se jemi të paktën kaq të rritur sa e kemi kapur periudhën e Shqipërisë postkomuniste? Një kryeministër që të thoshte nëse do të votoni kandidatët e të djathës nuk do të kini asë zero financim. Një fjalë që e kam bajtur sotë, për hirë të vërtetë se kam bajtur. Bashkit që janë fituar nga djathët janë më të diskriminuar nga qeverisë qendrore. Do të Korriku kështë një ndryshim? Se qëfar duhet të ndodhë më tepër se kaqë në Shqipëri? Do më dhënë qëfar loj diktature duhet të ripërsëritet spaqi? E në qofë se duhet të ripërsëritet spaqi, atër e merito kemi gjithë shkojmë spaqë. Do të Korriku, një ta pyte, do kemi zgjedhje me 18 qershor? Shiko, unë i përkas asaj kategorie që dëshiroj që në zgjedhjet marri pjesë si pozita si opozita, sepse tango kërcet me dy vete, nuk kërcet vetëm, dhe opozita zyrtare, opozita me madhe Shqipëri është Partia Demokratike, për vetë historikun që ka, po edhe për vetë numër në deputetve që kanë parlament, peshin që kanë institucionet shtetërore, si që jam përshemë KQZ-ja, komisionet zonale, deri të komisionet e lagjeve ku bëjmë votime, qëndet e votime në fjallë. Kështu që nuk po thëmë të pasaj dhe në të tjera forume ku është e domosdoshme prania saj. Pra dëshiroj shumë që të shkojnë në zgjedhje që të gjithë, për vetë marrë edhe të bëjmë votime dhe kusht marrë i verdiktin e popullit të u dhe që vëndën, ato të bëhen zgjedhjet me 18 qershor. Pambarësisht retorikës edhe deklaratave që bëhen, që do të bëhen me 18 qershor, mu më duket disi e pa rrirë 18 qershore si datë. Sepse edhe për pjekje dhe ende nuk kanë reshur për të ftuar opozitën që dhe jo tjetë pjesë zgjedhjet, për më qëndroj në pozicionin strikt që ka, që nuk marë pjesë zgjedhjet, që fëse nuk bëhet qeveria teknike, etjere, etjere. Unë e shofë vështirë, unë e shofë vështirë personalisht. Cila palë do nëshojë? E shofë vështirë, nuk shofë kryimin e një partije e një qeveria teknike. Sepse në qofë se përmendimin tim, qofë se do kryohet qeveria teknike, qofë se qeveria teknike do të kryohet, do të thotë që Edi Rama i meriton gjitha kritikat dhe epitetet që i kanë vënë opozita. Trafikant, bashkëpunëtor me krimin, bashkëpunëtor me kriminelet, etjere, etjere. Dhe në qofë se
Qeveria teknike krijohet atëherë ai ka pranuar akuzën. Që është I till dhe është ajo që tha Berisha pastaj ta udhim lan. Pra shkojt udhën lan. Pra I bjen komplet morali politik nëse do të pra kjo ajo do të ishte një arritje e jashtëzakonshme shumë e fuqishme e Lulzim Bashës, gjithsesi do të bënte që Edi Rama të lejonte krimin e qeverisë teknike. Aty politikisht Edi Rama ishte I mbaruar. Edhe nëse I humbte zgjedhjet Bashat apo ishte I mbaruar nuk e humbte zgjedhjet ashtu. Po që se Rama jep ikën, jep dorëqen dhe që I ka të humbur zgjedhjet. Sepse krijohet komplet invers, shkon shkon opinionit gjithë ke Lulbash, është qytet civile, sepse Edi Rama pas etiketohet si mbarësi gjithë këtyre akuzave që ka në fjalë. Kështu që është shumë e vështirë për mendimin tim. Unë kështu e shikoj. Unë doja të shtoja vetëm një diçka tek logjika e Zotit Korriku. Jam shumë dakord. Por realisht, Edi Rama, edhe pse në mënyrë subkonsciente, e ka pranuar të gjitha akuzat sepse s'ka asgjë për të mos pranuar, pavarësisht se un flas politikisht zoti Korriku, mos më keq kuptoni. Hyrë të lutem. Pse e them këtë? E para largoi ministrin Tahiri. Pa motivacion. E dyta, me largimin e një motivacion e tha, domethënë për po tani çështje nuk po flasim për të gjetur alibira, po flasim për elektorale, për gatitje elektorale, po. Dhe pasaj nxori dhe trashëgimtarin e tij brenda PS-s zotin Veliaj me një fjalë, që u bë e dukshme dualiteti Veliaj Tahiri mori fund pra aq kohë sa Tahiri më nuk ka lidhje me drejtimin e ministrisë dhe besoj se këtu bijem dakord të gjithë. Por kjo është një ran. Pak ditë më pas pasi bëri këtë veprim, dhe mas u detyrua ky ministri I ri që erdhi që është tur për mua që ndodhe sot në atë pozicion. Deklaroi jo vetëm një luftë pa kompromis, por ka filluar pogodit dhe element për brenda policisë dhe ju e dini që ka disa shkarkime tash në radhë të policisë nëse kapen me zonat e tyre etj. Që janë minorene po dhe më shumë po duket rivalitet me zotin Tahirin absolutisht më shumë është domethën kalimi duarve të narkotrafikut sesa ka të bëjë lidhje me raportin me narkotrafikun dhe e treta që e varrosi vetë Ramën si të jap dorëqen dhe si të pranoi qeverinë teknike është fakti që më larg se para 10 ditësh u detyrua zëvendës kryeministri të dilte me një strategji Zoti Beleshi për të luftuar kanabisin në të cilën do të përfshiheshin dhe forcat e armatosura. Pra, qeveria në fjalë me ose pa dashin e vet e pranon situatën katastrofike në të cilën ndodhet vendi. Atë që u kishte thënë pa kohë më parë një ish ministër I aleatëve të tyre, që duhen parë mundësitë që e tallën, e ofenduan, e poshtëruan për të, u detyruan 2 muaj më pas ta paraqesin si zgjidhjen e vetme për të nxjerrë vendin nga situata në të cilën kemi hyrë, pra nga kanabizimi total I Shqipërisë. A është kjo një lëvizje e vërtetë për mua? Jo, sepse strategjia për luftën kundër narkotikëve ishte një strategji që I trashëguar nga qeveria Berisha, ishte deri në vitin 2019. Ishin bërë të gjitha strategjit, ishin strategjit miratuara me partnerë ndërkombëtar etj. U hodhën kosht të plerave, si shumë nga strategjit e tjera. Siç u operua me konsensione, siç u operua me të tjera, dhe këto strategji u hodhën, por ishin në atë nivel që nuk mund të afshihnin më, elefanti nuk mund të mbulohej. Elefanti ishte në dhomë. Dielli nuk mbulohet me shosh, thot populli shqiptar. Pra të vërteta nuk mund mbulohen. Sot ne jemi dëshmitar të 10 rrëfimeve që vijnë nga persona të cilët nuk duan të bëhen publik sepse kanë frikë deri në jetën e tyre, deri këtu ka shkuar puna, që punojës policie ruajnë zonat të mbjella me shosh. Nuk mund të ndodhte kjo sepse zoti Korriku është edhe një gazetar I vjetër, nëse nuk ka mbështetjen e plotë të strukturave të rendit dhe sigurisë në Shqipëri. Absolutisht e mund të ndodhë që nga aeroporti I Ishmit edhe në gjithë të tjerat reformatohet e tjera pra, po flasim histori reale pra në këtë kontekst moralisht Rama ka rën I dash të I nga qeveria dash mos I nga qeveria ajo që bëri me zotin Beleshi kur pranoj që ne do të angazhojmë dhe ushtrin një loj si në Kolumbi nuk ka asin loj ndryshimi për të shmangur dhe për të shdukur do më thënë fenomenin e ashashit Tu, për mua, ajo qeveri moralisht ka rënë, praktikisht ka rënë nga pikpamja e zhvillimit ekonomik dhe trajtimit të biznesit, pra, si të kalojnë qeveri teknike, si jo,
I vetmja mundësi që Edi Rama të dalë përpara qytetarëve me të drejtën për të rikërkuar një mandat të dytë, pavarësisht gjithave se kjo është gjykimin e njerëzve pasaj, ne këtu hyjmë ke pjesa e respektimit të bindjeve dhe votës lirë, është hyrë nëpërmjet një qeverie të baraslarguar dhe të hyjë si lojtari barabart. Nëse mendon se do të hyjë, kështu do hyjë dhe do të bëjë zgjedhjet edhe vetë, qoftë dhe vetë, sigurisht do fitojë, do fitojë edhe 10-0. Por nuk kishte ndonjë ndryshim nga ati i tij shpirtëror Enver Hoxha që dilte me 99.99% në zgjedhje pastaj. Zi Korriku i ka humbur moralisht betejën Zoti Rama? Unë mendoj që jo, sepse e para punës duhet ta provojmë me zgjedhje, nëse i ka humbur apo jo. Pra është populli që do votojë dhe rezultati do tregojë nëse e ka humbur apo jo. Unë mendoj që është ende në lojë, sepse ka pasur 4 vjeçar të vështirë për të drejtuar vendin, për vetë arsyet që edhe i ka thënë, sepse është dashur të bëjë disa reforma me kosto, siç ka qenë për shembull reforma në elektrik, pra për grumbullimin e parave të faturave që nuk paguheshin më përpara, ka bërë një revolucion aty, kjo është e vërtetë. Është një sektor që po jep rezultate sepse parat e grumbulluara nga arktimet po kthehen investime dhe kemi një sistem elektrik më të mirë, më të fuqishëm, si të shpërndarjes ashtu dhe të shitjes. Ky është një fakt që nuk do diskutohet. Ka një tendencë për të reformuar pensionet që ka përmirësime të vogla, por mendoj që në të ardhmen mund të japë rezultate më të mira nëse do të vazhdohet punohet me intensitet, pra në drejtim të sigurimeve shoqërore. Ka rezultat në reformën në polici, sepse kemi një polici më të motivuar, kemi një polici të veshur më mirë, të paraqitur më mirë, kemi një polici që nuk të kërkon më para siç kërkonte më përpara. Jemi gjithë dëshmitar, më përpara kërkonte para tash ka kamera të instaluara, të cilët janë një spion shumë i mirë për policët e korruptuar që mund të marrin para që në rrugë. Pra, këto janë disa ndryshime që flasim për mirë. Sistemi kamerave dështoi dhe ju dini shumë jo, zoti Korriku. Jo, është më ndryshe, policia është më ndryshe në kuptimin e veshura, po është problemi te koka. Të gjitha bashkë. Ne gëzojmë respekt reciprok për punonjësit e policisë. Se janë më shumë se 11.000 që punojnë çdo ditë. Është unë shoh që ka një respekt absolutisht dhe mirënjohje ndaj. Shoh që ka por një kupole kompromentuar dhe korruptuar. Them që i kanë zgjedhur jashtë loje. Them që unë i qendroj edhe këtë mendimi tjetër që Fatmir Xhafaj, pavarësisht pozicionit që keni juve si forcë politike ka shiti, është duke bërë një punë shumë të mirë, para fillimin e ka shumë premtues sepse është intensifikuar lufta kundër këtyre fenomeneve. Siç thatë edhe juve, nuk janë zbuluar pak. Jo laboratorin Skrapar, laboratorin Tiranë, laboratorin në Kamës, nuk e mandoj. Zoti Holli vetë thashë pjesë e rivalitetit të bënda. Jo, nuk është punë, shikoj, zoti Holli ka qendrimin e vet dhe unë respektoj sepse është pjesë e strukturës politike dhe politikë bërës Partisë Demokratike dhe natyrisht kështu do flasë, sepse unë e mirë kuptoj në gjitha drejtime. Kur son flasë gazetar jam i zhveshur nga këto ndikime në një farmasa, sepse kështu neutër nuk ka në gjithë botën e vonë Shqipëri. Me fjalë, por mendoj që Fatmir Xhafaj po bën një punë. Fatmir Xhafaj ka treguar që është shtetar. Jo i keq, është i vendosur tek puna që bën dhe fakti është që marrëdhënia e tij po goditen shumë linja të narkotrafikut. Kemi sekuestrime të mëdha, kemi goditje brenda strukturës policisë, kemi policia arrestohen jo në malësi të madhe në Shkodër, nuk e më mend se ku ishin këto rastet. Me fjalë kështu që edhe unë për mendimin tim e shikoj me pozitivitet punën që bën ai në këtë strukturë policore. Atëherë ka dy probleme. Problemi i parë ajo që në mënyrë indirekte e pohon, domethënë edhe vetë zoti Korriku indirekt kuptohet. Pra, zoti Xhafaj, zoti Tajeri. Kjo ka të bëjë me atë që ne kemi thënë dhe kemi akuzuar që në fillim, politizimin dhe kapjen e plot të policisë shtetit nga politika. Pra, kthimi shndrimin e policisë shtetit në një detashment kuazi politik, një lloj si policia popullore në kohën e diktaturës. Vesha, jo, nuk është fare për të qeshur, kjo është më sa e sakt dhe t'jo provoj me të gjitha rastet dhe format e mundshme. Ju e keni parë se sa herë do më thënë trupa e policisë është përdorur për show, për fjalime politike. Për fat keq ka ndodhur që edhe në prezencë të ambasadorëve tuaj, ta shtetarët që ju thoni, duke filluar nga Rama, Tajiri e tjerë me radhë,
të merrni në përgojë qeverinë e mbarshme ose drejtuesit e mbarshëm politikisht, që nuk ka bërë vaki absolutisht asnjëherë. Mos harojmë ato fotografitë e famshme në momentin e doreqjes së Tahirit, faleminderit sa i mirë Tahiri, të na harojë sa malet shoku Enver Ngeli pashkruajtur, që s'ka bërë vaki absolutisht as në kohën e Zotit Nano apo të Zotit Meta. Pse? Sepse ministri i brendshëm nuk ka punë fare, po fare në bazë ligjeve në fuqi me policinë e shtetit. Ka punë me një dhe vetëm një njeri, drejtorin e përgjithshëm. Ministri i brendshëm është bërë politika. Nuk është ministri i brendshëm për të bërë drejtimin operacional të policisë shtetit. Atë prandaj ka i drejtor të përgjithshëm policisë shtetit. Dhe ju e mbani shumë mirë ku shpërndaheshin komunikatat. Ministri Tahiri liron nga detyra 80% komisariatit rrugor të policisë Tiranë. Nuk mundet. Ishte një gafë e pafalshme institucionale, por në tentativën për treguar se kush ishte bosin policinë e shtetit, e bëri dhe këtë gafë institucionalisht. Nuk mund të shkarkoj asnjë punojës policie ministri i brendshëm. Absolutisht asnjë. Është vetëm drejtori i përgjithshëm i policisë që e bën. Dhe kjo e bën situatën shumë më të rrezikshme. Ju jeni shumë mirë këtë sektor sepse keni qenë vetë. Absolutisht për fat të mirë apo për fat të keq e njoh shumë mirë, po dhe zoti Korriku ka një etër dhe njeh shumë mirë dhe konceptin e legjislacionit dhe të gjitha me radhë. Policia e shtetit është bërë shumë selektive. Sistemi i kamerave dështoi sepse këto nuk transmetonin pamje direkt në qendër. Ishin me regjistrime të brendshme dhe ndizeshin dhe fikeshin vetëm për interesat e momentit dhe të çastit. Sepse një sistem që të funksionoj duhet ta transmetoj direkt në aparatin ose në regjin qendrore, pra në sallën operative. Nuk transmetuan asnjë orë të vetë me këto kamera. Janë kamera me regjistrim të brendshëm, me ardhisë të brendshëm. Dhe prandaj është dështuar dhe selektive. Dhe u përdor politikisht. Dhe ju i mbani mend shumë mirë ca video që përdori politikisht sa Emir Tahiri për të denigruar dhe për të goditur personalitete të jetës publike shqiptare. Dhe kjo është policia që ne duam, por ta heqim të. Ju that me shumë të drejtë që po goditet në malsinë e madhe. Po po goditen ku? Nga vin këto? Se vin pas 4 vite qeverisë socialiste, ka qenë 3 vite gjysmë ministri i brendshëm zoti Tahiri. Pra kë po godet? Po godet atë që kishte mbjell para ardhës së tij. Se nuk po godet ato që kishte lënë një qeveri e mbarshme. Ndërsa sa i takon reformës energjetike, ju me drejtë e thoni ashtu si e thoni, propaganda e tyre është për lepër të, domethënë është për të marrë për shembull, është një agitprop mjaft i organizuar, mirë organizuar, por absolutisht nuk është e vërtetë. Sepse në periudhën që atë kompani e ka patur në menaxhim Çezi dhe para se ta merrte qeveria shqiptare sërish në 2012, në fundin e 2012-2013, e di se çfarë thoshin çekët, që vetëm 15% e energjisë të vjedhur është nga abonentët familjarë, 85% është nga bizneset. Në Trekëndshin, Fushkruj, Durrës, Tiranë. Pra ajo goditje që u bën ndaj atyre të bobekve ishte vetëm 15%. Ishte, do thoja, totalisht e papërfillshme në raport me numrin e madh. Dhe sot ne vazhdojmë të kemi këtë lloj sistemi të diferencuar. Ka me 10 fakte të denoncime që do bëhen publike shumë shpejt, që i ka bërë Partia Demokratike dhe po vijojnë të bëhen publike, se si ndodhin afare të ndryshme. Dhe kjo është thjesht dhe vetëm për të vendosur diktatin dhe frikën tek publiku, se nuk ishte të bërë, ishte burg, ishte një presion dhe tension i madh psikologjik, që nga dritarja kemi rasti më fatkeq në Durrës, që s'dua ta përmend, sepse shumë e rëndë, por një njeri që kishte përfunduar vetëm se kishte dashur tregullon dhe dritaren, dhe përfundoi një tragjedi familjare. Pra ky është versioni të bërit shtet, pra në emër të shtetit dhe të popullit, po pse s'u prishën ndërtimet, po kullat e reja që po ndërtohen sot në Tiranë? Pse ndërtimet e qeveritarëve nuk preket asnjë? Pse ndërtimet pa lejë të zotit Abazi nuk preket asnjë? Që janë denoncuar e që janë dhe pa lejë, me letra që janë pa lejë. Pra kush është koncepti i shtetit? Nuk ka shtet. Këtu kemi një klik e cila qeveris. Ne kemi sot në mes të Durrësit, kisha kohë pa ardhur dhe shoh domethënë një ndryshim, një transformim që nuk mund të arrita imagjinoj se si mund të preket kjo pjesë e trashëgimisë kulturore.
kam dëgjuar që ka dhe vendime gjyqësore për të mos u lejuar dhe për të ndërprerë punimet dhe për të marrë masat. Dhe megjithatë nuk reagon. Kush është shteti ligjor? Ajo që bëri zoti Velia që rrethoi gjykatat dhe bënte presion dhe thoshte kam gjithë të drejtën të protestoj dhe unë, shteti proteston kundër një do të thoja organizmi komplet pavarur siç është drejtësia, po check and balance është në demokraci. Në qoftë se ne kërcënojmë gjyqtarët, kërcënojmë prokurorët, e pohuar nga zoti Manjani, sepse i kanë vajtur dhe janë ankuar, qoftë me mesazhe, qoftë me telefonata. Në cilin vend botës merr kryeministri në telefon dhe intimidon një gjyqtar? Ka ndodhur ndonjëherë? To janë çuditëra që ndodhin. Dhe në qoftë se ne duam të rikthejmë gjykatat popullore si në kohën e diktaturës, hajde bujrum le të themi që do shkojmë diktaturë, por mos sot kushi nuk foli njerëj dhe nuk e tha të vërtetën siç është për të thënë. Ne sot këtu jemi. Sot nuk ka shtet ligjor, sot ka një pseudo shtet ligjor i cili mbron vetëm interesat e klikës në fuqi, mbron vetëm interesat e tyre. Ndërtime pa lej pa fund. Ti për i dritare, ndërsa në mes kohë që sun grit një kull në kohën zero, për vetë të tjera, po ndërtohet sot sërisht në kundërshtim të plot me ligjin, pa leje, pa studime mjedisore, po tentohet të ndërtohet mund në mes të kohë që sërisht. Bashkia thot sepse duhet të ndërtoj unë. Dhe ju kujtoni se gjitha këto bëhem pa miratimin e kryeministit Shqipërisë, përkundrazi, është urdhëruesi. Sepse ai është ideatori i famshëm së rilindje urbane, e cila nuk po bën vetë asgjë më shumë se po i shkatëron në rrënjë qytetet. Dhe për më tepër i qytetit si Durrësi apo zona tjera që kanë mrekulli arkeologjike të pafundme. Zoti Korriku, çfarë është pyetja? Pa dhe kontestime shumë me ato që thejë praktikisht, qoftë tek policia, tek... Jo, unë përmenda disa reforma që kam pas edhe kosto, po kam dhenë edhe benefite, për shemëll, duhet, se më undërpreve në biset, një reform pozitive, për shemëll, ishte legalizimi, që vazhdojnë edhe sot e kësaj ditë, vetëm në Durrës jam bërë mbi 30.000 legalizime, njerëzit janë bërë pronar të objekteve tyre, banesave tyre, cilët thejë në bonuse pozitive, sepse mund të ketë transakcionet të tyre, shitje, blerje, dhënë me qira, ngritje pallatësh e tjera. Pra këto janë reforma që mendimin tim që thashë edhe Ramën e mbajnë në lojë dhe të kërkojë dhe drejtimin e një katërvjeçari tjetër në vendin tonë. Kuptohet, unë jam partizan i me zgjedhje të lira demokratike dhe të merituara, jo zgjedhje farsë siç pretendohet nga ana opozitës që mund ndodhin nëse opozita nuk merr pjesë etj. Mu më shqetësojnë gjëra tjera, pastaj sepse të kalojmë ke pjesa elektorale, zgjedhjet, si do t'i kundërshtojë Partia Demokratike me mjete dhe dhune, si do më ndoshkojnë nëpër qendrën e votimit do t'i bllokojë, sepse kemi tash është një pyetje direkte për ju zotë. Testi i parë është kemi kavajën, kemi zgjedhjen kavaj. Është lënë që ditën e zgjedhjeve në kavaj të bëhet një miting më madh, një protestë e madhe nga gjithë Shqipëria e njerëzve. Çfarë do bëhet? Do intimidojnë njerëzit qytetarët e kavajës të mos votojnë? Do bllokojnë qendrat e votimit mos aty ku dëshira ime është për shkakun të votoj, dëshira e tyre mos votoj, si për ngoti mund të votoj. Çfarë pritet të ndodhë pikërisht në rastin e kavajës? Por nuk ka shqetësime. Unë besoj se është publikisht që nuk do ketë asnjë lloj tentative as për të penguar votimin, as dhe për të intimiduar, se nuk kishte, nëse do të kishte një dëshirë të kësaj natyre, sigurisht kjo që nuk mund të bëhet ditën për diell, që ti jemi realist. Po pse bëhet kjo në ditën e zgjedhjeve 24 orë në stop? Atëre ne kemi deklaruar që do të mbajmë një qendrim politik dhe qendrimi politik do të jetë ky. Pra, ne nuk do shkojmë të bëjmë një fushatë elektorale sepse ne nuk kemi kandidat, ne nuk kemi pranuar të jemi pjesë e farsës. Dhe të mblidhesh në qendër të kavajës dhe të bësh një miting me një fjalor diskurs politik apo edhe në kuptimin e një manifestimi që mund të jetë ndoshta i shoqëruar sepse akoma nuk është vendosur përfundimisht, edhe me muzikë edhe me shfaqje, pra do të ketë një element të gërshetuar midis protestës dhe diskursit politik, the elementit artistik, besoj, kjo nuk do të pengojë askënd në qendrat e kavajës, shkojnë në qendrat e tij të votimit, pra nuk bëhet fjalë sepse në rast kundër ne do të ishim në kundërshtim me bindjen tonë për të intimiduar të tjerët. Por gjithsesi ne duam të tregojmë që edhe këtu nuk mund veprohet si në kohën e diktaturave, që vendos dhe do ta bëj.
ka patur kontestime edhe nga alatët e vet, ka patur kontestime edhe nga të tjerët për të mos ta krijuar, për të mos hyrë në këtë lloj farse. Në fund fundit çdo gjë do të marrë një përgjigje sepse çdo veprim ka dhe një kundërveprim. Dhe të gjithë palët duhet kuptojnë që nuk mund të operojnë sikur të jenë pashallarët e vendit. Dhe këtu nuk ka absolutisht asnjë gjë për tu trembur sepse është e theksuar në për të disa të nerë, domethënë edhe nga leadershipi i Partisë Demokratike, po edhe nga vetë zoti Basha, do të jetë një tubim paqësor. Nuk do të ketë absolutisht asnjë lloj ndryhyrje tjetër. Pyetja e fundit zoti Olli, cila është strategjia në vijim e opozitës? Unë besoj që strategjia, pavarësisht se zoti Korriku e theksoi, është një lëvizje maksimale ajo që është kërkuar, por për fat keq kemi qenë dhe ne të detyruar të shkojmë tek një kërkesë maksimaliste sikundër është qeveria teknike, e cila do të krijonte e thashë. Konkretisht çfarë do bëjë opozita me 18 qershorin nëse ka zgjedhje? Atëherë unë po ja them edhe një herë që me 18 qershor nuk do të ketë zgjedhje. Dhe nëse vendi do të ose domethën pjesa e majorancës do të mendojnë dhe do të gjykojnë që do ta çojnë vendin në zgjedhje farsë, unë besoj që do të mbjellin një krizë të gjatë dhe me pasoja të paparashikuara për demokracinë, po për fat keq edhe për shtetin shqiptar, sepse për hir të së vërtetës. Çfarë nuk kuptoni pasojat paparashikuara? Ja po ja u them unë, për hir të së vërtetës, të gjithë forcat politike në Shqipëri, këtu përfshi edhe PD-n, në një farë mënyrë jemi sjell paksa, do të thoja, ashpër me administratën. Nuk e kemi lënë administratën e Republikës të ndërtohet dhe të jetë e paprekshme në raport me lëvizjet e luhatit apo ndryshimet e pushteteve. E kemi bërë pjesë të lëvizjes së pushteteve dhe kemi ndërhyrë, kemi vënë dorë, do të thoj. Është një lloj faje, domethënë, që mbahet me. Unë besoj që në Republikën e Re që edhe zoti Basha e thot vazhdimisht, kjo duhet marrë një zgjidhje përfundimtare. Administrata shtetërore, administratat publike duhet të mbeten jashtë betejave politike. Përndryshe, ne jemi të dështuar të kemi ose do të dështojmë të kemi shtet. Thelbi i shtetit është administrata publike, që aty fillon. Eksperti bashkisë, eksperti i drejtorisë pensioneve, eksperti i ekonomisë, ky është thelbi i shtetit. Tërpjet reformat e tjera mund të implementohen vetëm nëse ke ekspertë të mirë trajnuar dhe të mirë përgatitur. Pjesën tjetër gjithçka do të mbetet e dështuar. Pra, e mbetur pezull politikisht, një administratë e cila është totalisht e politizuar, nuk do të ndihmojë në zgjidhjen e situatave, përkundrazi do të bëhet dhe pjesë e ngërçit. Çka do të krijojë të thash edhe një herë pasoja të paparashikueshme. Ky është një problem jashtëzakonisht i madh. Dhe prandaj them që maturia e liderëve politik është duhet të shikojnë në perspektivën afatgjatë, nuk duhet të merren me momentin. Nuk është e rëndësishme fitoria apo humbja e një partie politike përpara vijimit ose stopimit të mëtejshëm të zhvillimit të një vendi. Zoti Olli, dhe të ardhmes së qytetarëve. Unifikuar Partia Demokratike për ta mbajtur deri në fund këtë lloj qendrime. Unë besoj se kjo nuk vjet në diskutim. Në gjykimin tim si pjesë e forumeve, qoftë se janë dalë Këshillit Kombëtar, por dhe elementëve të tjerë, unë besoj se partia të gjithë drejtuesit e Partisë Demokratike, si pjesa e grupit parlamentar, ashtu edhe pjesa e drejtuesve të kryesisë apo dhe forumeve të tjera të Partisë Demokratike, por ajo çka është më e rëndësishme është edhe mbështetja dhe suporti që konkretisht në çadër, ajo që quhet kasta e vjetër nuk është shumë aktive. E keni gabim. E keni shumë gabim. Ju lutem, do t'ju ftoja miqësisht, qoftë edhe në rolin e një kolegu gazetar, të vini të bëni një reportazh dhe do të shikoni që janë të programuara dhe të ndara detyrat më së miri. Dhe ka me 10 ranet që ne kemi kaluar, domethënë me deputet të vjetër, sikundër është zoti Bode, me zotin Imami, pjesë e grupit, domethënë ose e vimësisë e trashëgimisë së Partisë Demokratike, që kemi qenë ne bashkë të tërë duke kaluar në çadër në suport, do më thënë edhe në situash në bashkëveprim me gjithë qytetarët. Ajo që ka mua më gëzon shumë është që me 10 njerës të cilët ndosha dhe mund mos jenë pjesë e Partisë Demokratike, për faktin e të qenit njeri publik, më ndalojnë në rrugë dhe më kanë thënë me 10 herë: Zoti Olli, ju lutem, mos ikni nga jo qadër. Kini ngelur e vetë mja shpresë, po ikët, ne kemi rënë përfundimisht në diktaturë.
Artur Korriku? Kjo është të thënë shumë pastërtisht. Ashtë kjo situata është qikë absurde. Në dhe në dhe vështirë ta imaginojë se çdo ndodhi me 18 qeshor apo më mrapën. Sepse palët janë stoike në qëndrimet e tyre. Askush nuk ka bërë minimumin e tërheqjes. Edhe Ilir Meta, që deri dje artikuloi marrë pjesëmarrje në opozitës pa pjesëmarrje nuk pa opozitën nuk shkoi. Duhet kur ka një tërheqje. Edhe ajo bëri tërheqje. Do heq katër ministra, do ja jap opozitës etj etj. Çka edhe zoti Basha me ironia tha, që ku i ketë edhe shtet leshe, tham falni për shpresën, ku i ketë tërheqjen edhe tyre i tha. Pse si tërhoqje? Pra kishte një shpresë tek lati kryesor Ilir Meta që bëri një tërheqje shumë i ndjetur, bëri shumë i ndjetur në qendrimet e tij. Në këtë aspekt dhe unë nuk e di tash se cili do të jetë zgjidhja, cili do të jetë, nuk e imagjinoj dot. Se është një eksperiencë e re në Shqipëri, ose një kërkesë që nuk është bërë më përpara. Pra bën një qeveri tjetër para zgjedhjeve. Kemi dy qeveri, një qeveri që drejton punën e qeverisë që bën zgjedhje. Kështu i bie që edhe partia që do humbi nesër dali para kryeministrit një dvojë çadër. A prit një president për zoti Olli me çfarë mund të jo kjo do të thoja është pak naive zoti Korriku pa ju ftuar jo, pa ju ftuar është pak naive në çfarë sense unë shpjegova edhe një herë në fillim edhe zoti Rama ka qenë në opozitë dhe nuk ka kërkuar qeveri teknike ndonjëherë absolutisht a e dini pse sepse të tërë pretendimet që ka patur janë ofruar ose janë përmbushur nga majoranca asaj kohe pra partia demokratike. Sapi kutit me edhe një herë loja kutive është tjetër. Por mlodh se një çadër, çadra ishte zoti Korriku. Zoti Korriku ju lutem, se jemi të dy gazetarë në profesionin tan thelbësor që nuk na ndron nga asnjë gjë. Pretendimi për hapjen e kutive i nderuar mik erdhi në muajin tetor, kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kishte vetuar 7-0 rezultatin. E ka thënë zoti Blusi se ç'ishte hapja e kutive. Tentativa për të mbajtur drejtimin e partisë duhet të jepte dorëqen. Mos e përzini hapjen e kutive, ju lutem. Ju lutem sepse është një farsë shumë e shumtuar. Por ju them përpara zgjedhjeve. Protesta këtë çadra që bëra gredhorisë, ç'a ishte? Gredhorisë ishte për të penguar liberalizimin e vizave. Nëse si keni kuptuar deri më sot. Më mend që i thotë hapni kutinë. Po hapni kutinë, po në Korrikun e 2010 si mund të hapeshin kutinë që kishte mbaruar zgjedhjet? Si Korrik, zgjedhja çadra ka qenë në pranverë, në prill. Çare në prill pra, në prillin e 2010. Kutit ishin aty si hapën. Zoti Korriku, a e dini çfarë thot kodi zgjedhor që ta dini? Ditën që Kolegji zgjedhor ka përfunduar shqyrtimin e kërkesave dhe ka dhënë verdiktin përfundimtar. Dhe Komisioni Qendror ka shpallur. Janë plotësuar të gjitha, po përpara zgjedhjeve kjo është postum. Kjo që thoni ju është pas zgjedhjeve. Po t'ja u shpjegoj edhe këtë kem rastin ta rithem. Dhe kodi zgjedhor përcakton që në momentin që ka përfunduar dhe është dhënë rezultati i zgjedhjeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve procedon me djegjen e materialeve zgjedhore. Dhe materialet zgjedhore nuk janë ndjekur thjesht dhe vetëm, po ja u them këtu se s'ka asnjë lloj sekreti, sepse administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mbas një pune intensive gati 9 mujore, së bashku me zotin Ristani, kryetar atëherë i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, vendosën që pjesa e stafit të shkojnë gradualisht me pushime dhe digja të zhvillohet në muajin tetor, pra do të zhvillohej tendri sepse digjen me karburant e tjera e tjera. Ato materiale do ishin ndjekur, çfarë kutije ta hapnim ne nëse do ishin azhësuar në datën 10 gusht, sikundër e ishte e parashikuar për t'u kryer. Pra e kuptoni se sa farsë ka qenë çështja e hapjes dhe megjithatë Berisha i tha, unë nuk mund t'i jap kutinë se s'kam si t'i jap un kutinë. Dhe në të gjitha rastet, ta dini edhe këtë thjesht për kulturë gazetarie, në të gjitha rastet që ata psollën kërkesat e tyre nëpërmjet prokurorisë, kutit dhe materialeve zgjedhore janë sekuestruar nga prokuroria, janë marrë në shqyrtim dhe nuk kanë dhënë asnjë rezultat. Ta dini këtë deri në fund muaj dhjetor. Dhe kur mbaroi dhe ky ri verifikimi tjetër, u hap asa historia, jo mi jap kutit se duhet t'i japun si në Amerikë, që të jemi të sinqertë në këtë pjesë. Pra, po flasim për pjesën përpara zgjedhjeve. Po flasim për para zgjedhjeve. Ndoshta u kthejmë pak shumë rrapa. Zoti Rama, jo nuk ka lidhje. Jo, e kishme hyrë prap. Ke kërkesa për qeveritë teknike. Kërkesa pra, zoti Rama në 2008 kërkoi ndryshimet kushtetuese, kërkoi ndryshimin e kodit zgjedhor dhe u dini shumë mirë përgjigjen se ka dhënë zoti Berisha. Urdhroja ku janë ekspertë mi, shkoni, bëni çfarë do lloj projekti që doni, mjafton mosit antikushtetues dhe unë do ta firmoj. Dhe kështu ka ndodhur realisht.
Në rastin konkret, ne i themi ajtë ulemi të bëjmë reformën zgjedhore dhe i thotë jo nuk dua. Ska kohë për votimin elektronik, ska kohë për atë, si ska kohë, nga shtatori deri më sot, s'kishte kohë. Pra, nuk jemi ne ata që kërkuam qeverin teknike. Ishte Rama vetë, me kokëforcinë, arogancën dhe, do e thash edhe njerë, shurdhësinë e tij pa fund, që detyroi Partinë Demokratike dhe gjithë kampin opozitar të thotë të zotrimë, ty nuk mund të hyjmë në zgjedhje. Qose ti ke vetëm një përgjigje, s'dua, ja mund di unë, atëre këtu nuk jemi loj fëmijës. Topi është imi, penaltin do t'a gjuaj unë, atëre le të vazhdoj t'a gjuaj zotë Rama penaltin. Jo, shiko, mu me thënë drejtë, nuk do bëj polemik, sepse se cili ka ato mendimet e veta dhe në shumë rase mund përputhemi, në shumë rase mund mos përputhemi. Pa tjetër, unë kam personale, jam i pavarur në kuptimin e, s'kam varë kur risit përfaqësoj këtu, si që ka Leonardi që natyrisht e mirë kuptoj. Absolutisht. Në gjithë. Problemi është që disa qëndrime të Partisë Demokratike mu nuk kam pëlqyer jo personalisht, por për të mirën e vendit. Për shembë, Partia Demokratike, deputetët e partisë, duhet merrnin pjesë në reformën zgjedhore, në reformën territoriale. Duhet merrnin pjesë në reformën territoriale. Duhet zëre dyre, sepse gjërat janë bërë shumë gjëra mirë, por ka dhe gjëra që janë bërë mirë. Pra ndara mund të ishe bërë akoma më e mirë, po të kishe hyrë Partia Demokratike në lojë. Pse nuk merr pjesë? Pse lejon shumicës të vendose dhe natyrisht që po kalove në mënyrë të njashme do bësh gabime. Gjithmonë opozita riparon, korrigjon, jep, sugjeron. Pra është një reformë shumë e rëndësishme. Tash janë kohën, thonë ndarja nuk është pozitive sepse jep dorë të majtës kur bëhet ndarja, qendrat e votimit e tjerë jep dorë të majtës. Nardi është specialist sepse është i komisionit. Pse s'merr pjesë o zotëri? Me pjesë sa pasave. Po nuk është mirë pra. Pra në të gjitha rastet opozita duhet të jetë prezente. Pavarësisht çadrën majo, po në parlament shko, merr pjesë, jep mendime. Që thosh nesër ti dalësh borë ose zotni me datën kaq, në mbledhën kaq, kemi dhënë këto mendime. 1 2 3 4 5. Nuk i morët konsiderat, ja ku është gabime. Po shko, jepe mendimin tatë. Zotë Koriku janë kryer, ja u them me sinqeritet, dalja nga parlamenti ose dalja nga organet kolegjale është një vendim, do të thoja, shumë më i dhimbshëm për ne që e marrim, ëh. Unë eksperjenca ka treguar që nuk jep rezultat pozitiv. Nuk po them unë mos protesto. Protesto, protesto është dënia e demokracisë. Aty rri. Nuk ka çfarë. Po i jep mendim atë. Po ju lutem, mendimet janë dhënë dhe nuk janë marrë në konsideratë. S'ka rëndsi. Thuaj, numëroja njerëzve. Për të rikthyer, po i kemi bërë gjitha për të rikthyer këtë çështje reformës territoriale. Ne ishim të gatshëm të hynim në reformën territoriale dhe në diskutim, më lejoni t'ja u them. Thjesht duhen sqaruar disa gjëra sepse me kalimin e kohës darohet. Dhe ka patur një lëvizje 180 gradë në momentin e bashkëkryetar thon ato. Ju lutem bashkëkryetar 50-50. Bashkëkryetar. Po ju lutem, po s'u thash asgjë, më keni shumë. Jo, nuk po t'ju them një diçka që ndodhi në fund fare. Mbasi u ra dakord me gjitha, me bashkëkryetarin, me votimin në komision. Do të ishte drejta e vetos, mos gabon. Jo. Zoti Rama tha, atëherë unë nuk marr përsipër dhe nuk garantoj që punën dhe produktin e komisionit ma votojnë deputetët e mi. Edhe këtu mbaroi gjithçka, pastaj i binde që ne të ishim për farsë aty se mund të bëheshë gjithë ajo punë dhe ata thoni nuk jemi dakord dhe do bëjmë si duam ne. Për kaq është prishur ajo punë. Lëvizje e fundit që do të kishte si shembull këtë, ëh. Jam dakord, nuk e kishte. Po do unë ju thash se cila ka qenë arsye që detyroi Partinë Demokratike të mos shërbente si garnitur. Se nëse ne bijem dakord që produkti që ne nxjerrim ne të tre do shkoj dhe do miratohet me konsensus nga poshtë, pa diskutime, sepse na shbesuar ne është një ranë. Po në qofë se ne na thuhet është do bëni i produkt ju, po do t'ju shkoj atyre, ata do rikthejnë prap, dhe ju do t'a miratohet, jo, t'a miratohet. Shiko, unë jam partizani i dhënës pendimit të opozitës, sepse opozita e sotme është numerikisht e vogël. Dhe roli numrave të asajt nuk ka efekte, sepse ato kanë forcën e kartonit. Dhe parlamenti kështu është ndërtuar me fjalë që shumica paqisa pranon shumicën, por opozita ka mendimin, po nuk është pranuar asgjë opozita. Çka rëndsi, shko aty, bëj punën tonë, sepse populli ka memorë regjistruar. Po 4 vjet më kemi qenë aty, kemi demaskuar të gjitha me konsensionet, me shëndetësin falas, me tëra. Dhe nuk lëviz, ata s'pranonin as interpelancë të vinin. Refuzonin ministrat të vinin interpelancë, ju e dini faktin e dhimbshëm që ministrat refuzojnë të u kthejnë përgjigje me shkrim deputetëve? Po, pastaj është shkelje flagrante e parlamentarizmit. Po këtë po ju them pra. Është detyruar të japë dalin të galancë, të japë. Po refuzojnë të u kthejnë përgjigje me shkrim.
Saktor, po këto gjëra duhen denoncuar. Po e kemi denoncuar pra dhe prandaj jemi këto ku jemi. Sepse nuk ka patur absolutisht as lloj institucionalizmi dhe prandaj domthon ndonjëherë edhe për rastin e ministrit gjerman që nuk mund të imagjinoj ai se si mund mos i kthesh përgjigje ose të mos bësh interpelancë në parlament. Ai s'arrin ta imagjinoj. Po do thuash ti se ka kohë ministri të kuptojë se ç'ndodh në parlament? Po jo, shikoj, kjo është kjo Leonard, kjo është një kërkesë. Është një kërkesë që askush nga politika, nga politikanë ndërkombëtar, politik bërës të politikës madhe ku gatuhet politika, nuk më përsipër thot jep dreqin dhe të krijohet qeveri teknike, që do të zgjidhet. Jo, nuk jo, ka për dalë një burr i tillë. Jo, nuk besoj, pas ne nuk kemi kërkuar këtë. Ne nuk kemi kërkuar me këtë ndërkombëtarët. Kjo është një çështje që ne mendojmë ta zgjidhim si të rritur mes nesh. Nëse megjithmonë duhet provojmë që kemi krijuar maturinë dhe pjekurin politike, duhet të japim zgjidhje. Është vështirë. Po atëherë është vështirë. Do të ne nuk mund të lëvizim dhe nuk mund të çedojmë. Sepse nuk është problemi se kemi të bëjmë thjesht vetëm me fatet e një partie. Unë e u thash dhe në fillim, këtu luhet fatet e Shqipërisë. Ne jemi realisht dhe praktikisht në një diktaturë e cila nëse nuk do të ndalet sot, do të jetë shumë vonë për të ndalur, siç ka ndodhur në vendet e tjera dhe koha do të aprovojë. Pra nuk ka lëvizje nga opozicionet. Zoti Olli, zoti Korriku, ju falenderoj që kishte sot në emisionin kendveshtrim. Faleminderit ju për ftesën. Të nderuar televizionistë, ky ishte kendveshtrimi për sot. Ishim me Leonard Ollin, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, si dhe gazetarin Artur Korriku. Bashkë u diskutuam dhe u debatuam lidhje me aktualitetin politik në vend. Unë le takim sërish në emision në ardhshëm. Bashkë, natën e mirë. Faleminderit.